Vokshi, çfarë u vendos sot në gjykatë? Sot ishte seanca e fundit e gjyqit me ministren Evis Kushi, e cila më kishte paditur për një denoncim të ardhur nga një mësuese në Elbasan në lidhje me nxjerrjen e testeve të vlerësuesve të arsimit para universitar. Ashtu sikurse unë e prisja, që u kam deklaruar edhe këtu më parë, çështja nuk ishte, ndaj edhe gjykata sot foli, më dha të drejtë, më shpalli të pafajshme, duke rrëzuar kështu padinë e Evis Kushit. Ky është sinjali i parë i mirë që vjen nga drejtësia, shpresoj shumë që të mos jetë thjesht një rast i izoluar, ka ardhur koha që drejtësia, gjykatësi dhe prokurorët të përballen me shantazhet, me dhunën që ushtron pushteti. Shkatrimi i arsimit është një nga krimet më të mëdha të qeverisë Rama. Punësimi i militantëve, punësimi i patronazhistëve, dhunimi, shantazhimi, nënçmimi, presioni i përditshëm që ju bëhet mësuesve, ka sjell që shumë të rinj, ka sjell që shumë prindër të mos besojnë më në arsimin shqiptar. Përgjegjës për këtë janë Edi Rama dhe Evis Kushi. Me qënë se nuk pres as një vendimarje nga ana Edi Ramës, unë sot i kërkoj Evis Kushit edhe pas të vendimi të gjykatës të dorëheqet me njëherë, pasi ajo është një nga shkaktaret kryesore të degradimit të arsimit. Shifrat e largimit të nxënësve dhe të studentëve nga arsimi para universitar dhe ai universitar janë tronditëse. Ju i keni parë pamje se si të rinj, se si nxënës, fëmijë largohen kohët e fundit edhe me gomone, largohen për të mos u kthyer më në adeun e tyre. Pra, pse? Sepse një nga arsyet është se nuk i besojnë pra arsimit. Arsimi i pabarabart, arsimi cilësor i çon ato drejt vendeve të tjera. Për këtë fajtor, përgjegjës kryesoj për Edi Ramën dhe Evis Kushin, Evis Kushi të jap dorëheqjen sot, me njëherë edhe në bas këti vendimit të gjykatës. Ka ardhur koha që shqiptarët të marrin në duart e tyre fatet e tyre, fatet e fëmijëve të tyre. Duhet të shpëtojmë fëmijët, duhet të shpëtojmë të ardhmen e tyre. Shkatrimi i arsimit nuk ka pasoja vetëm për të sotmen, po ka pasoja për të ardhmen e fëmijëve, pasoja për të ardhmen e shoqërisë shqiptare. Ndaj ka ardhur dita që të gjithë të bashkohen me përpjekjet tona për të ndalur këtë qeveri të korruptuar, për të ndalur këtë qeveri anti-shqiptare. Ftoj çdo prind, ftoj çdo student, çdo të rinj, çdo shqiptar që të bashkohen me përpjekjet tona për demokraci, për shtet ligjor dhe për mirë qeverisje. Faleminderit.